Shtetet e Bashkuarat Amerikës janë thellësisht të shqetësuara për kërcënimet përdhu ndaj zyrtarve të zbatimit të ligjit që po punojnë për ta bërë Shqipërinë të sigurt, të begat dhe më demokratike. Është ky reagim i fundit e ambasadës amerikane në Tiranë, sipas të cilit një sistem drejtësie që funksionon pa frikë dhe kërcënime është kërkesë legjitime e popullit shqiptar. Hetuesit, prokurorët dhe gjyqtarët duhet të jenë në gjendje të kryejnë detyrat e tyre pa kërcënime apo kanosje. Shtetet e Bashkuarat Amerikës rithekësojnë mbështetjen e tyre të palëkundur për zyrtarët e zbatimit të ligjit në Shqipëri, të cilët po luftojnë korrupsionin dhe krimin organizuar me guxim, si dhe janë të gati të mbështesin përpjekjet e tyre, përfundon komenti i ambasadës amerikane. E pas këtij reagimi të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe ambasada britanike në Tiranë ka bërë një koment mbi kërcënimet ndaj punonjësve të sistemit të drejtësisë. Mbretëria e Bashkuar shpreh shqetësimi lidhur me kërcënimet kundër hetuesve, prokurorëve dhe gjyqtarëve në Shqipëri. Të gjithë ata që punojnë në sistemin e drejtësisë duhet të jenë të lirë të kryejnë punën e tyre pa frikë apo favore. Mbretëria e Bashkuar do të vazhdojë të mbështesë ata në misionin e tyre jetik për të garantuar sigurinë e qytetarëve shqiptar, ka qenë komenti i ambasadës britanike në vendin ton. Por dhe delegacioni Bashkimit Evropian ka patur sot një reagim mbi kërcënimet që u bëhen punonjësve të drejtësisë. Delegacioni BE-s në Shqipëri është thellësisht i shqetësuar për kërcënimet e bëra ndaj autoriteteve të drejtësisë që punojnë çdo ditë në luftën kundër krimit organizuar në Shqipëri. Ne mirpresim angazhimin e autoriteteve shqiptare për të hetuar më shpejtësi këto kërcënime dhe për të mbajtur përgjegjës autorët. Bashkimi Evropian mbështet plotësisht të gjithë zyrtarët që punojnë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Shqipëri, dënon çdo formë sjellje e kërcënuese ndaj tyre dhe vazhdon të mbështes vendin në përpjekjet e tij për forcimin e shtetit të së drejtës, thuhet në deklaratën e Bashkimit Evropian.